Rubrikën Opinion jam në studio me El Murati, kryeredaktorin e Gazetës Shqiptare. El, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi. Kënaqësi jona. Do doja të diskutonim dhe të nisim bisedën në lidhje me të themi debatet ose replikat për së largu mes zotit Kurti dhe po ashtu pati një lloj përgjigje nga ana e kryeministrit Rama në lidhje me takimin që do të mbahet ditën e nesër me të paktën pretendohet nga kryeministri Rama, i cili do të vizitojë në kuadër të turit ballkanik disa vende të rajonit, do ta nisë me Prishtinën, me Kosovën. Zoti Kurti ka theksuar në vitet drejt se nuk do të ketë një takim kok mu kok me kryeministrin Rama pa u mbajtur mbledhja e qeverisë, mbledhja që është anulluar sepse janë 13 vendime të cilat kanë mbetur në letër dhe ai kërkon që ti zbatoj dhe ti vër në jetë ato. Si pa të deklarat pikë pari të zotit Kurti qëndrimin e tij radikal dhe pastaj zotin Rama i cili sot ka theksuar se nuk dua ta komentoj një gjë të tillë, por do të përgjigjem për këtë gjë nesër kur të jem në Prishtinë. Shikon, do t'i komentoj me njëherë bashkarisht që të dy. Besoj që është sjellja e dy politikanëve kokfort, të cilët në kufit e papërgjegjshmërisë rrezikojnë një marrëdhënie e cila nuk duhet vjet asesi në diskutim, që është marrëdhënia midis Shqipërisë dhe Kosovës. Pra po ta shohësh ke dy kryeministra të dy vendeve, të cilët kanë një muaj që duhet takohen, njëherë në një mbledhje përbashkët qeverie pak javë më parë, pastaj takimi i nesëm dhe nuk po takohem dot. Pra është skandaloze për mua që këta dy njerëz, këta dy individ, pavarësisht se po themi se cili grupimi militant është ja hedh fajin tjetër, po për mua janë të dy përgjegjës që kanë sjellë punë në këtë situatë që Shqipëria dhe Kosova të ketë dy kryetarë qeverisë të cilët nuk komunikojnë ose kanë zor të takohen me njëri tjetrin. Ishte i pritshëm ky reagim i zotit Kurti në këtë formë? Shiko, patjetër që marrëdhënia e tyre është dëmtuar prekosh, marrëdhënia Rama-Kurti është dëmtuar prekosh, nuk do kishte asgjë negative nëse do ishte marrëdhënia e dy individëve, të cilët nuk do të përfaqësonin asgjë. Fjala vjen një i ri nga Tirana, u fejua dhe u martua me një të re nga Prishtina dhe u ndan dhe u divorcuan, kjo është punë e tyre. Këta dy njerëz kanë përgjegjësi. E para kanë përgjegjësi publike sepse janë të mandatuar nga qytetarët e dy shteteve dhe e dyta kanë përgjegjësi kombëtare, për të takuar, për të negociuar dhe bashkërenduar vendimet e dy qeverive në dobi të çështjes kombëtare. Kjo situatë mund të përmbledhet fare mirë me tre proverba. Proverbi i parë që mua më vjen në mendje është ajo thënie e fishtës, një shekull më parë që thotë më leta di bota mbar, më zor mblidhet dy shqiptar sesa mblidhet një thes me pleshta. Prandaj them që është për të ardhur keq që 150 vite mbas lindjes së poetit të njohur, më lehtë mblidhen një thes me pleshta se sa bëhen bashk dy shqiptarë. Thash, këta janë njerëz që kanë përgjegjësi historike, nuk bëhet fjalë për dy individ që s'përfaqësojnë asgjë. Është situatë për të ardhur keq, por është situatë patjetër edhe qesharake, se bëhet fjalë për dy politikanë që në javët, në muajt dhe në vitet e kaluara kanë marrë përsipër të bëjnë pajtimin e madh mes serbëve dhe shqiptarëve, kanë marrë përsipër të bëjnë Schengenin ballkanik, të bëjnë Ballkanin e hapur, pra të pajtojnë popullët e Ballkanit, kanë marrë përsipër të bëjnë, ndërkohë që as ne nuk po arrin dot as të bëjnë Schengenin ballkanik Shqipëri-Kosovë, nuk po arrin dot as të hapin Ballkanin midis Prishtinës dhe Tiranës, leje më të shkojnë të bëjnë procesin e Berlinit, ose Ballkanin e hapur, ose Schengenin ballkanik. Proverbi i dytë që më vjen në mendje, dhe këtu po vjen në rrafshin konkret, është ai që kush shkon paftuar e gjen pashtruar. Në këtë rast përgjegjësia duhet të bëjmë përgjegjësi kryeministrin Rama, i cili ka vendosur në mënyrë të njëanshme të bëjë një akt patjetër për ta ulur në një farë mënyrë, për ta zbehur dhe për ta injoruar figurën e kryeministrit Kurti, pavarësisht se Edi Rama është kryeministri i Shqipërisë, ai nuk mund ta trajtojë Kurtin si varcin e tij, aq më tepër që un kujtoj që dy javë më parë kryeministri Kurti e priste qeverinë e Tiranës dhe kryeministrin e Shqipërisë e priste në Gjakov. Ushtrua tryeza e përbashkët e mbledhjes së dy qeverive, u ngrehen flamujt dhe shkoi qeveria Kurti në pritje të kryeministrit Rama dhe kryeministri Rama refuzoi të shkonte në Gjakov dhe ai nuk mund të shkojë pa asnjë paralajmërim dhe ta trajtoi Kurtin si vartës të tij, të shkojë në Prishtinë dhe ta thërras kur do ai dhe si do ai. Tani paralajmërimin ai e bëri, tha unë se do të jem në Prishtinë, po çështja është si do të jetë kryeministri Rama nesër në Prishtinë, me kë do të takohet dhe me kë do të diskutojë për çështjen e tensionuar në veriun e Kosovës. Shikon, në radhë parë ne se u paq ishte vendosur që do të shkojnë në Prishtinë. Është për të ardhur keq, po mirë, pra patjetër nuk e ndalon askush të shkojnë në Prishtinë. Puna është që shkon si kryeminist i Shqipërisë dhe do të ishte udhës të pritej, dhe të takohej me
një kryeminist në Kosovë. Tani prandaj bëra analogjinë me Ballkanin e Hapur, me Schengenin Ballkanik dhe me çështjen e veriut të Kosovës. Në radh të parë kemi një çështje problematike midis marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Kosovës, se ky nuk është një incident i izoluar, ë. Në dy javë më parë thashë u anullua mbledhja, sepse e anulloi kryeministri Rama, sepse bëri përgjegjës kryeministrin Kurti, duke i thënë që ti ke marrëdhënie të këqija me serbët, ë, dhe për sa kohë ti nuk vendos dialog me serbët, atëherë ne nuk mund të bëjmë mbledhjet përbashkët midis qeverive. Pra, para se të flasim për marrëdhënie problematike Kosovë-Serbi, duhet të flasim për marrëdhënien problematike që është midis Tiranës dhe Prishtinës. Proverbi 3 që më vjen në mendje është shtëpia e mikut, shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Mm-hmm. Dhe këtu dua të bëj përgjegjes kryeministin Kurti, i cili ka detyrën patjetër që ta presë dhe ta takojë kryeministin Rama. Pavarësisht se kryeministri i Shqipërisë në një tentativë të dukshme synon për ta nxjerr keq në një farë mënyrë dhe duke qenë kok fort ose kryeneç, synon të caktojë ai të gjitha rregullat e shtëpisë, të shkojë pra tjetër në shtëpi dhe ta vendos si dhe kur gjithë modalitetet e takimit, mm-hmm. ndërkohë që nuk veprohet kështu sepse ka protokoll, sërish kryeministri Kurti duhet t'rregojë sojun maturin dhe pjekurin që pavarësisht marrëdhënieve të ndera dhe jo miqësore personale midis Ramës dhe Kurtit, ai duhet ta presë kryeministrin e Shqipërisë. Për të bërë një analogji, për ta shpjeguar më mirë idenë time. Grekët dhe Qipriotët janë një komb, po nuk mund të shkojë kryeministri grek nga Athina në Nikozia dhe të diktojë ai kryeministrit të Kiprës kur dhe si do të atakojë. Nuk mund të shkojë kancelari gjerman në Austri, në Vienë, pavarësisht se austriakët janë një komb me perardhje të njëjtë me gjermanët dhe të diktojë ai rregullat e shtëpisë. E njëjta gjë vlen për kryeministrin e Shqipërisë. Kushdo qoftë ai, nuk mund të shkojë në Prishtinë dhe të bëjë si zot shtëpie dhe të diktojë ai rregullat e takimit, për më tepër kur Rama anuloi 24 orë më parë takimin midis dy qeverive. Por pavarësisht kush ka më shumë faj, kush ka më pak, të dy janë bashkëpërgjegjës për këtë situatë, që patjetër është tragjike, dramatike, që nuk arrin të takohen dhe të kenë një qëndrim të përbashkët për sa i përket çështjes kombëtare. Unë pse evokova thënien e fishtës që nuk bën dot dy shqiptar. Po të shohësh kur vjen puna tek interesi kombëtar, serbët kanë një mendje, një qëndrim. Nuk ka qëndrim të ndryshëm në Beograd për Kosovën. Qoftë nga Vučići, qoftë nga Brnabiçi, qoftë nga opozita serbe. Për sa i përket marrëdhënieve, fjala vjen me Tiranën, nuk ka qëndrim të ndryshëm në Athinë. Edhe qeveria dhe opozita kanë një qëndrim. Pse? Është interes kombëtar dhe bëhet fjalë për interes shtetëror, pra edhe për interes kombëtar. Ndërkohë që po të shohësh në Tiranë, ke 10 vjet, 10 politikan, qoftë nga qeveria, qoftë opozita, ke 10 ide, 10 teza se si duhet zgjidhet një çështje kombëtare dhe njëta gjë ndodh edhe në Prishtinë. Kryeministri Kurti ka një qëndrim të ndryshëm nga Lumir Abdixhiku, i cili në vetvete ka një qëndrim tjetër nga Ramush Haradina, i cili në vetvete ka një qëndrim ndryshe nga Memli Krasniqi, pra edhe vetë opozita është e pa koordinuar. Prandaj them që është një fatkeqësi që ne edhe më shumë, edhe një shekull mbas po themi vdekjes së poetit të madh, ne kemi një klasë politike në të dy anët e kufirit, pra si në Tiranë, si në Prishtinë, e cila nuk del dot nga guacka e kokfortësisë tipike shqiptare ose ballkanike për të vënë interesin kombëtar, interesin publik mbi interesin personal. Këtu ke dy politikanë, të cilët kanë patjetër ata fanatikët e tyre, si Edi Rama, si Albin Kurti, dhe nuk duan t'i hapin rrugë njëri tjetrit, duke i bërë dëm çështjes kombëtare. Meqense jemi këtu tek marrëdhëniet mes dy eksponentëve, me Zotin Rama dhe Zotin Kurti, dhe sigurisht i bën dëm çështjes kombëtare pa diskutim, a po shfrytëzohet dhe do të shfrytëzohet më vonë gjithë kjo situatë nga ana e Serbisë dhe Zotit Vučić, do të përdoret? Shiko, me që sot e kam njësër me proverba, më kujtua proverbi tjetër, si janë sot shqiptarët, ashtu si që do armiku. Pra, pa tjetër që përçarja që ndodhë në Tiranë, në Prishtinë, por në gjitha psirën mba shqiptare, për çështën e Kosovës dhe për çështën e tjera, pa tjetër që shkon në interes të kundështarit. Këtë dhejmë një negociat të hapur, midis Tiranë, më fali, midis Kosovës dhe Serbisë, për normalizimin e marrëdhënieve midis dy shteteve, me investimin direkt të Departamentit të Shtetit, në moment të caktuar edhe të Presidentit Amerikan, edhe të Bashkimit Evropian. Pra patjetër, nëse qëndrimi politik për këtë çështje, qëndrimi politik shqiptar është i përçar, patjetër që amatazhohet pala kundërshtare dhe ne në fakt jemi dëshmitar se si qëndrimi evropian dhe qëndrimi amerikan ka evoluar dhe ka ndryshuar gjatë 10 viteve të fundit. Për sa i përket çështjes së Kosovës, ju e mbani mend pak vite më parë, kishim një presion në rritje të amerikanëve dhe europianëve për Serbinë për të njohur pavarësinë e Kosovës. Ndërkohë që situata faktike është që presioni ndërkombëtar sot është vënë mbi qeverinë e Kosovës.
Pavarësisht nëse vepron mirë apo keq Kurti që nuk ndërmerr ato hapa që duhet bëj për shtensionimin e situatës. Por fakti është që presioni ndërkombëtar sot është mbi qeverinë e Kosovës. Dhe çfarë ndodh? Është ajo që faktori ndërkombëtar, rrethanat ndërkombëtare ndryshojnë dhe sigurisht rrethanat lokale, ku një kryeministër nuk flet me tjetrin dhe të gjithë politikanët të gjithë janë kundër njëri tjetrit dhe nuk kanë qëndrim unik, në dobitë interesit kombëtar, patjetër që avantazhon palën kundërshtar. Dakor, ndërkohë, qëndrimi i kryeministit Rama, meqense jemi këtu dhe pastaj doja diskutonim për vizitën e zotit Clinton, është interpretuar nga shumë personazhe si kërkon të luajë rolin e protagonistit. Ju e keni parë kështu në optikën tuaj, a realisht kryeministri po kërkon të ketë atë protagonizmin e tij sikundër është. Atëre po nis nga pjesa 2 e pyetjes tuaj. Unë mendoj që po, kryeministri i Shqipërisë ka kërkon të luajë një rol protagonizmi dhe absolutisht kjo është ajo që ajo çfarë duhet bëj. Pra, patjetër që kryeministri të Shqipërisë, kushdo që ofta i në rastin konkret Edi Rama, duhet të luajë një rol protagonist patjetër dhe një rol pse jo edhe paternalist dhe mbrojtjes ndaj shtetit të Kosovës, i cili është një shtet më i ri. Pra, unë besoj që është detyrë funksionale e kryeministrit të Shqipërisë të luajë një rol mbrojtës, po thënë edhe protektiv në arenën ndërkombëtare ndaj për Kosovën, por edhe për faktorin shqiptar në rajon. Në këtë pikë, unë nuk besoj që ka vend për kritik. Ajo që unë kam kritik për qeverinë e Shqipërisë është që ajo gjatë javëve të fundit, gjatë muajve të fundit, ka mbajtur një qëndrim të barazlarguar nga Beogradi dhe një qëndrim të barazlarguar nga Prishtina. Ndërkohë që ja kam thënë më herët në bisedë me ju, në studion tuaj, ne jemi palë, Tirana zyrtare, qeveria e Shqipërisë dhe Shqipëria është palë, nuk mund sillet si përfaqësuese e OKB-s, si e mandatuar e procesit të Berlinit, e cila duhet të shkojë në çdo kryeqytet të pajtoj kombet dhe popujt. Shqipëria është palë dhe kryeministri patjetër duhet të luajë një rol aktiv, proaktiv në këtë pikë, por duhet të ruajë një rol aktiv pro Prishtinës dhe pro interesit të Kosovës, jo të jetë i barazdërguar nga dy palët. Kurse për sa i përket vizitës së presidentit Clinton, patjetër që ajo ishte një vizitë dinjitoze, ishte një vizitë pozitive, pavarësisht mesazheve që ai dha dikujt mund mos i ketë pëlqyer, sepse presidenti Clinton tha në mënyrë specifike që duhet ndalet marrëzia në Prishtinë, në Kosovë, pra patjetër që ai kritikoi politikat e qeverisë Kurti, për cilat besoj që ai ka të drejtë, pra ka nevojë për një reflektim nga ana e qeverisë Kurti për të ndërmarrë disa hapa, jo për të zbutur Vučićin, por sepse kërkohet nga partnerët ndërkombëtar për të zbutur situatën në tërësi, por nuk besoj që mund të ketë një element negativ, sepse kam dëgjuar shumë që thotë jo e solli Sorosi, ka edhe nëse është e vërtetë që e ka sill Sorosi, unë besoj që çdo shqiptar do ta ketë për nder që kryeministri i Shqipërisë është mik, po themi, me George Soros ose me djalin e tij Aleksandr Soros. Pra nuk besoj që ka diçka, kushdo që ta ketë sjell Bill Clintonin, ajo ishte një vizitë historike në Shqipëri dhe besoj gjithë duhet të jenë krenar për këtë. Ishte një vizitë që nuk do të sjell dhe nuk solli mesazhesh interpretuar nga shumë personazhe dhe po ashtu, pavarësisht se zoti Clinton, sikundër ju e thati, dha dy mesazhe, kërkoi shtensionimin e situatës në veri të Kosovës dhe po ashtu dha një tjetër mesazh, shqiptarët duhet të jenë në vendin dhe në kohën e tyre në histori. Që u duk sigurisht një mesazh edhe për vendin ton. Patjetër. Ky mesazh i zotit Clinton. Po, ai çka ra në sy në të gjithë këtë ceremoninë e mikpritjes së tij ishte mungesa e eksponentëve të politikës në Kosovë, të cilët dukse nuk ishin në radhët e para aty ku u renditën dhe u rreshtuan edhe shumë politikanë të tjerë. Pati një problem, pati një problem. Atëre, këtu ka dy gjëra. E para është aspekti politik edhe e dyta është aspekti protokollar. Për sa i përket aspektit politik, diplomatik, kjo është një pyetje për politikanët e Kosovës, unë nuk e di nëse ata kishin ose jo ftesë për të ardhur në Tiranë. Sepse janë pyetur edhe për mungesën. Ne diskutojmë si u pa mungesa e tyre, domethënë nëse kishin ose jo një ftesë, këtë që nuk e di. Jo, kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse ata kanë pasur ftesë dhe kanë zgjedhur mos vinë, sigurisht që do të ishte skandal, por unë nuk besoj. Unë besoj që politikanët e Kosovës nuk kanë pasur ftesë për të ardhur në Shqipëri. Nëse ka munguar fjala vjen kryetari i Partisë Demokratike reale, po themi Berisha, edhe ai besoj që nuk ka pasur ftesë. Pra, këto janë qëndrime, po themi, në rastin konkret, kemi një qëndrim politik të qeverisë, e cila nuk ka ftuar, Sali Berishën ka zgjedhur të bëjë këtë gjë në pritjen e presidentit Clinton. Patjetër që vizita e Clintonit u shoqërua me një incident, ose ndoshta incident është fjalë e fortë, por me një paqartësi protokollare, e cilën e shpjegoi edhe avokat Ngjela, mos gaboj dje, në televizion News 24, pati për disa njerëz, duke përfshirë të nënshkruarin këtu, pati disa ftesa jo nominale, pati ftesat ishin jo nominale. Pra që nga Presidenti i Republikës, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë u ftuan elektronikisht nëpërmjet një posteri, ku thuaj, do të vi Bill Clintoni, jeni të mirëpritur të gjithë.
Dhe më qartë shpjegoi Spartak Ngjela, tha që unë nuk mund të shkoja në një event ku nuk ishte një ftesë nominale, po ishte një ftesë për të gjithë. Dhe në dijenin time, edhe shumë politikanë të Tiranës, flas gjithmonë për ato që kanë pasur ftesë, nuk kanë shkuar pikrisht për këtë çështje. Unë po them faktikisht se aty kishte mjaft përfaqësues të medias, në ku merdi ftesa e pyete zonjën e kryeministrisë se është ftesë për të gjithë apo është ftesë nominale, sepse për të qenë sinqert, dhe këtu po flas po elaboroj këtë incident protokollar, ftesa pra nuk ishte nominale. Ishte një poster që u shpërnda elektronikisht për një pjesë të ftuarve ku thuaj kryeministri Rama ju mirpres të gjithë. Kjo është një gjë që në të ardhmen duhet të ishin dhe të tjerë ata për ta ndjekur këtë ceremoni. Shikoj, nuk ka asgjë, po nëse fton dikë, nuk mund ta ftosh me poster. Pra ftesat si për dasëm, si për ditëlindje dhe si për ceremoninë shtetërore që ishte pritja e presidentit Clinton, duhet të jetë nominale nëse ti synon të ftosh dikën nga pikpamja nominale. Është tjetër gjë nëse ti del, fjala vjen se po elaboroj shumë se nuk ka rëndësi kjo, që mund dalësh në televizion dhe të bësh një apel publik për që populli të derdhet në rrugë para kryeministrisë. Unë po flas për ftesën nominale dhe unë jam i ndërgjeshëm që disa deputet, fjala vjen të Partisë Demokratike, tash nuk e di të pjesës së Foltores apo të pjesës së PD-s së Lulzim Bashës, pra një pjesë e tyre nuk kanë marrë pjesë. Zoti Basha për, ishte. Nuk po, ai ishte, nuk kanë marrë pjesë pikrisht për këtë, pra sepse kishte një lloj paqartësie në ftesën. Por nga pikpamja politike, unë besoj që dhe diplomatike, besoj që vizita e Zotit Clinton shkoi për mrekulli, pritja ishte dinjitoze, ai dha mesazhet e tij. Sigurisht mesazhi kryesor, ishte për Prishtinën. Kujt i shërbeu? Pra ne kemi një presion tani të hapur nga faktori ndërkombëtar, nga Departamenti i Shtetit dhe nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, të cilët i kanë vendosur në një presion qeverin Kurti për të bërë ai lëshimin e tij, për të tërhequr policinë speciale nga komunat me shumicë serbe, dhe që ata të zgjedhurit shqiptar në komunat me shumicë serbe të japin dorëheqjen. Dhe unë personalisht besoj që kryeministri Kurti këtu po gabon. Pra unë besoj që ai duhet të ndërmarrë këto hapa pa i vënë në diskutim dhe pa e kushtëzuar. Kjo ndodh, situata në Kosovë, për mua ky tensionim ndodh edhe pse ka një tërheqje të administratës së presidentit Biden. Ka një hap pas, po themi, dhe e cila i ka lënë më shumë hapësir veprimi Bashkimit Evropian. Pra i ka lënë më shumë hapësir Europës. Ndërkohë që unë besoj që investimi direkt i faktorit ndërkombëtar, i faktorit amerikan, më falni, është vendimtar për zgjidhjen e kësaj situate. Pra dukshëm, nëse krahasojmë administratën Biden me administratën e republikanëve, administratën e Trumpit, dukshëm administrata Biden, duke qenë se po merret me të tjera patate të nxehta siç janë Rusia, Ukraina apo Kina, i ka lënë fush hapësirë veprimi më shumë Bashkimit Evropian, e cila nëpërmjet Borrellit dhe Lajçakut, me sa duket deri tani e ka të pamundur të bëjë një pajtim qoftë edhe momental midis Kurtit dhe Vučićit ose midis Kosovës dhe Serbisë. E fundit pyetje shkurtimisht, si mundet që në gjithë të histori e cila ka nisur prej kohësh, zoti Lajçak ka qenë në Beogradit, në sot më është takuar me Vučić, po shohim sanksione masa ndaj Kosovës, në kohë ndaj Serbisë nuk ka asnjë lloj mase. Pse një qëndrim i tillë i vendeve të Bashkimit Evropian? Themi është e padëshiruar Kosova për këto vende. Shiko, Amerika që ka zbrapsur dhe ja ka lënë rrugën e lirë. Jo, nuk e ka zbrapsur, i ka dhënë një shans të bëjë patjetër. Është shiko, kjo është dukshme. Dorë më të lirë për fakti që dy individët po themi kryesor, fakti që në dy individët kryesor që janë investuar për të zgjidhur problematikën Kosovë-Serbi, është Borrelli dhe Lajçaku, është dukshëm që Amerika e ka lënë, i ka dhënë më shumë hapësirë dhe mundësi BE-s për të bërë pajtimin midis dy shteteve. Unë besoj që deri tani këta të dy, pra Lajçaku dhe Borrelli e kanë pasur të pamundur. Fakti është që nga, ka një presion të rritur, e cila është e drejta që thati, është kryesisht mbi Albin Kurtin dhe qeverinë e Kosovës. Kjo nuk do të thotë që nga pikpamja strategjike Amerika ka ndryshuar mendje, sepse sigurisht Amerika ka qenë investuara e parë për pavarësinë e Kosovës dhe vazhdon të qëndrojë këtij vendimi. Pra edhe administrata e Bidenit, edhe Bashkimi Evropian, patjetër njohin pavarësinë e Kosovës dhe këtu nuk bëhet fjalë për të cënuar pavarësinë e Kosovës, por dukshëm qeveria Kurti bëhet përgjegjëse për tensionimin e situatës dhe raportet midis shteteve janë si raportet midis njerëzve. Nuk ka rëndësi nëse ke ose jo të drejtë. Rëndësi ka që më në fund vendos i forti dhe më i fuqishmi. Dhe këtu i forti ose më i fuqishmi është Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që Albin Kurti duhet të ndërmarrë disa hapa për të shmangur sankcionet të cilat nisën dje me atë shumë financiare cila u pëzullua për Prishtinën, por mund të përshkallëzohet në të ardhmen edhe në disa masa të karakterit politik
dhe që trajtojnë çështje të sigurisë. Fjala vjen vetëm dje, Gjermania vendosi të mos trajnoi, të anulojë një program trajnimi që kishte për policinë e Kosovës. Pra këtu ka masa konkrete kundër Kosovës dhe unë besoj që topi është në anën e Albin Kurtit dhe besoj që qeveria Kurti duhet të mbajë disa hapa, duhet të ketë më shumë reflektim dhe të ndërmarrë disa hapa, duke përmbushur disa kërkesa të Borrellit, Llajçakut, po patjetër edhe të departamentit shtetit. Urojmë dhe shpresojmë gjë të tillë. Faleminderit Erl Murati për bisedën në studio. Kënaqësi gjithmonë. Kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion, qëndroni me News 24.